nga Facebooku, të një demokrati që nuk i kursen ato që ka për mua, po që në ato ditët pas tragjedisë shekspiriane të shëmbjes karakatinës italiane, shkruante këtë koment. Na that në 2013-ën, kur na e mori Edvini, që do bjeri shpejt se ka premtu gjona që zbohen, dhe do ngrihet populli i zhgënjur. Erdi 2015-a, na ikuën e Tirana, dhe erdi dhe i tjetër që premtoj gjona që zbohen, po aty e kemi prapë. Na that futin qatës do bjeri vetë, dhe po sra urgent do vi populli të rëzoj. Populli serdi, erdi luli, na that dilni se fituam. Po qa fitum, fitoj prapet vini dhe pastaj na that, na e futja, dollën edhe nga parlamenti, na than o burak e u nazare se aty do da kapim, se do vi populli edhe s'ka më shonsë. U ngrysën me mujt dhe vetëmja fitore ke u nazare që i not, kur erdi lajmi që të vini të u këthy nga Vlora i ranga Elbasoni. Populli serdi, erdhën fatromat dhe ne na ngelën vetëm libri i çunit Fariut për Unazën. Pastaj doli që lepri flete ke teatri dhe u burra mas lulit me dhon jetën aty bashkë me popullin. Iku në teatri dhe populli prap serdi se lulin a thot e paska synin ke reforma zgjedhore. Hajta dhe mos lash 20 minuta nga e para, lutem. Mirë po, nuk transferohet koha, zoti kryeministër, hapi edhe një minutë kryeministit. Hape ajtia. Vazhdojmë. Shumë faleminderit. E morë vesh ti që do fjalën e lirë këtu në kuvend.